A, ta herë, ta herë. Edhe me vdek, vetën kam me mytë. Edhe në xhami me kon i pari unë, me ma falë xhenazën i pari. Se tyje mos me do mall kërkush. Që një vjetë më shenë më kanë majtë. Kanë menu se i vdekt jam. A di be çka kam me ju bo se gruja m'hiki pozitën e hupa. O be, bo, ja bumët, kam e shtënë, kam. Për shembull e gjejna i shpi 50.000 mark, i thom Dullës kushtojke 100.000, 50.000 për veti, moj. Boll ke! Ha. Boll ke mo! Ke shka ke, u kry! Boll u bon! Këti se me thëmë se babe kam. Plonët ba dhejpsha. Pizme, pizme. Ti po në edhin planët njëve. Je, baci Nur, krejt muj m'jau falë, ama që ka thonë që ka dek Nazmija, kurrë s'jau fali. Nga ka, po të thamë shkurt e shqip, du ta shoh venin e mos t'ja shoh suratin numrës. Ti harambashi ma i madh je, ti po ma sprap mu Dulin. Ore, a ka strujë o bab ajo shpi që do me vashita ja jo? Që s'ka bre bir, krejt janë, struj, uj, krejt janë o bir. A është larg a është afër se unë s'në qëndroj, s'në heci shumë. Dy koçoka, që ato do ta ves. E, radia ka. Baba te atë radi. Baba ta blej be radin e re, shakiti. Hek, hek, ama, ama blej gruje mu. Ej, a ka mundësi me i lënë këto muhabete? Nazmi. Sa e ka be kjo? Çmimin e di, ta dina be ose a ka mundësi me marrë vesh unë e ti për çmim? A ban me hi pak mrena ta shohim. Jo, pasha njerën, kadale? Si? Ja, i pas në harru çelcat. Po ti do babës? Po jo be babës radijen. Ta dhefsha radi, ta dhefsha, ma ma tradisi kini, se asë që të kundra si ma hiq. Ku prolifin mund të më nalë, ha? E goja flliqte jo. Ah, Nura, Nura. Po zemra ka me të, ka me të plasë kur ta marrësh vesh se çfarë çfarë shpie kam pi. Nona, dy nura i ka bon veç. Po kush ka na i dyti Nazmi? Allah hile. Une, edhe ti, një si me na bo nana jote, ose nana jeme. Me hi mrena me kamën e gjatë me bismillah. He, ta shofe ta iri se çfarë shpije kam marrë une. Masi s'e kom marrë me forcë, me pasuni. Hajde, me kamën e gjatë. Hajde, Allah, bismillah. Hajde, djemtë e mi, hajde, hyni, hyni, hyni. O,